Rreth 9 muaj pas vrasjes së Elton Javorit në Fier, vjet në pranga një nga autorët, policia e këtij qyteti njofton se është arrestuar Kreshnik Gashi, për të cilin gjykata ka vendosur masën arrest në burg në mungesë. Në kërkim mbetet vëllai i tij, Agim Gashi, ndërsa dy vëllezrit akuzohen nga uniformat blu se kanë qenë autor të ekzekutimit të 41 vjeçarit Javori. Ky fundit u qellua sapo do zbriste nga makina shumë pranë banesës së tij në dhjetor të vitit kaluar. Javori mori plumb në pjesën e qafës, duke gjetur vdekje në vend, ndërsa menjëherë pas vrasjes, blut arritën që të siguronin makinën tip Benz, me të cilën u larguan dy vëllezrit nga vendi i ngjarjes. Në kohën kur ndodhi ekzekutimi, u tha se pak ditë para vrasjes, 41 vjeçari Javori dhe Agim Gashi kishin patur një konflikt të ashpër, ndërsa piste e hetimit në atë kohë ishte e kaluara e Javorit, në kohën kur ai ka jetuar në Gjermani. 41 vjeçari kishte pak muaj që kishte ardhur në Fier nga shteti Gjerman, ndërsa në qytet nuk njihej si person problematik. Elton Javori ishte nipi Demir Backës, i cili po ashtu është vrarë në një atentat në tetor të vitit 2020.